Me flakë tym zbardhi edhe dita e hënë. Bombardimet e Izraelitve në rripin e Gazës nuk u ndalën as 40 orë pas sulmit të Hamasit, militantët e të cilve po luftohen në zonat me përplot civil. Lufta që kryeministri Benjamin Netanyahu e shpalli të dielën zyrtarisht dhe dritën e gjelbër për ushtarët e brin, për hapa të mdhenj ushtarak. Ata goditën me raketa 800 objektiva, ku supozohej të fshiheshin pjesëtar të grupit terrorist, duke rafshuar pjesën më të madhe të qytetit të Beit Hanun. Gjithë këto shpërthime po u rrezikojnë jetën edhe atyre që para botës po raportojnë për këto zhvillime dramatike. Hakmarrja për sulmin masiv të së shtunës mori jetën e më shumë se 400 palestinezve në Gaza, derisa bilanci të vdekurve u rrit në 700 njerëz në Izrael, një numër trondetës që vendi nuk ka përjetuar në dekada. Konflikti ka gjasë edhe tash përsohet me ç-komandanti i Hamasit Muhammed Deif, u bëri thirrje palestinezve dhe arabëve të tjerë të bashkohen në operacionit të grupit kundër Izraelit, por ende nuk dihet nëse palestinezët e Bregut Perëndimor dhe Jeruzalemit Lindor apo edhe më gjerë në rajon do t'i përgjigjen thirrjes së tij. Zgjerimi të kësaj lufte po i friksohen edhe vendet perëndimore, të cilat bën thirrje ndaljen e sulmeve nga të dy anët.